Pastrimi politikës nga bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit u kthye në kryefjalë të debatit politik një vit më parë. Tre grupimet brenda kuvendit, socialistët dhe dy rrymat e PD-s, depozituan prekligjet e tyre për dekomunizimin, duke vendosur këtë çështje në krye të agjendës politike, por si shumica e vrrullave parlamentare, edhe kjo mbeti në vend numëro. Rasti është rënditës dhe kuvendi duhet reagojë patjetër. Prandaj kam thirrur sot kryetarët e grupeve parlamentar, kryetarët e Komisionit Sigurisë dhe të Ligjeve, të cilët i kam informuar mbi letrën e autoritetit, identitetin e politikanit me inicialet IM, si dhe gatishmërinë time për ta mbledhur kuvendin në çdo kohë që forcat politike do të kenë nevojë. Politika mori hov pas një shkresë të autoritetit të dosjeve drejtuar kuvendit në 25 korrik të vitit 2023, ku pretendonte se kishte gjetur në arkivën e sigurimit të shtetit dokumente që lidheshin me shtetasinë IM, duke identifikuar si Ilir Meta. Kjo ishte mjaftueshme që të gjitha grupimet të propozonin nisma kundër hiç bashkëpunëtorëve të sigurimit, ndërsa vërtetësia e pretendimit të autoritetit të dosjeve nuk u provua asnjëherë pasi çështja e shtetasit IM vijon të jetë në gjykat. Dhe për të pastruar politikën nga hiç bashkëpunëtorët e sigurimit, duhet parandaluar kandidimi i tyre, gjë e cila bëhet duke amenduar kodin zgjedhor. Edhe për këtë çështje socialistët kanë depozituar prej më shumë se një viti nismën e tyre, e cila mbeti sërish në sirtare të kuvendit, duke mos u bërë pjesë e paketës së ndryshimeve të kodit zgjedhor. Tashmë është në dorë të politikës nëse çështja e dekomunizimit do të rikthehet në programin e punës në shtator, apo do të pluroset në raftet e kuvendit, si një debat i krijuar thjesht për konsum politik, nisur nga rrethanat politike të kohës kur filloi.